Zëdhënësi i policisë rajonale në Prizren Togeri Shaqir Bytyqi për televizionin Besa konfirmon se pas alivanosjes në rrugën Adem Jashari para postës së qytetit, është ftuar ndihma shpejtë dhe i kanë ofruar ndihmën e parë. Pasi gjendja e tij ishte e rëndë, është dërguar në spitalin rajonal të Prizrenit, ku sipas njoftimit që është lëshuar policisë, personi me inicialet NSH, 59 vjeçar, ka ndëruar jetë në orën 15:30 minuta. Rasti lidhur me këtë vdekje nga policia dhe organet kompetente po hetohet.